drejtshkrimi i gjuhës shqipe. Kreu 55. Disa trajta të shumësit të emrave dhe mbiemrave. Shkrimi i nyjes së përparme. Kur pas një emri femërore ndeshen dy nyja të përparme të rasës gjinore të gjinisë femërore SS, e para nga këto shkruhet T, si në rastet e më poshtme. Frytet e fitores të sëresë dhe të shembjes të së vjetrës, hartimi nxënëses të së pestës së tetë vjeçares, dita lindja e vajzës të së motrës, dita e dasmës të së mbesës, përpara forcës të së vërtetës, kërkesat i përgjigjen detyrës të së sotmes e të së ardhmes, etj.